Saadi dhe Saidi. A ishte kështu apo jo, nuk e di, por pralla na tregon se dikur në këtë botë ka jetuar një farë padishah. Ai po paska vërë shumë të mira njerëzve dhe ishte bërë si zakon, se cilit i vinte në ndihmë, dhe qartë i kërkonin atë të aplëcon të dëshirën e tyre. Një dit, dhe qytet vjen një dervish, flokë prishur, dhe me njëherë fillon të hetoje se ku ndollet palati i shahut. Krye portieri palatit e pyeti: "More po ti, cilin e kërkon?" "Padishahun e dua." Portieri e njoftoj padishahun, ka artë një dervish dhe thot se ka punë me ju. "Le të hyjë." "O, padishah," i thot dervish, "është vërtet se njerëzit që flasin se kushdo që të vijë në vendin tënd u jep çfarë do që të dëshiroj?" "Po," u përgjigj padishah. "E, nëse është kjo e vërtet, unë do të kisha lut një gjë. Që të shironër?" "Dua të zbresish nga froni dhe të më lejosh mua 40 ditë që të sundoj në vend." Padishah u filloj të mendoj, "Çka thash?" "E thash, ma, nuk kam çka të bëj." Deshi zbriti nga froni, e vuri kurorën në kryet dervishit dhe tha, "Po të jap bindin për 40 ditë, por me kusht që gjatë kësaj kohë kërkujt mos i bësh ndonjë të keqe." "Mos ki frikë," u përgjigj dervish. Dervishi sutoj 40 ditë dhe gjatë kësaj kohë veproi si është më mirë, sepse donte popullin ta bëje për vete. I hapi dyert e thesarit të shtetit, u andau krejt floririn dhe argjentin. Dhe kur kaluan 40 ditë, ai mbreti padishahu e dërgoi njeriu te dervishi me kërkesë që të zbret nga froni. Dervishi e mlodhi popullin dhe filloi të thotë: "Dëgjoni orë ç'po thot i shahu. Val, a ju çmonte juve si njerëz? A u andau ai dhurata të çmuesh?" Populli u qua pesh, të gjithë një zëri filluan të bërtasin: "Kotë që kërkon ai, na nuk e duam atë, ne na të duam ty." Kur padishahu e dëgjoi këtë gjë, kuptoi se tashmë s'ka ç'të të bëjë. Kishte gabuar. E mori gruan dhe dy djemt, Saadin dhe Saidin, dhe natën doli jashtë të dyerve të qytetit. Për një kohë të gjatë u enden në për stepa dhe shkretë të tira, derisa në fund arrita në një lumë të madhë që rrithte përmri një pyllë. Padishahu i dinte se fëmijët nuk do të mundën të kalojnë lumin, prandaj i thatë gruas: "Kalo ti për para, andej, prandaj unë do t'i mbaj fëmijët një nga një." Gruaja kaloj në bregun tjetër, padishahu e mori Saadin në duar. Kur arritën në mes të urës, me njerë prej pyllit në anën tjetër doli një luani undë dhe e rëmbeu Saidi. Kur e pa padishahu, u tmerua prej frigës, ju dridhën duart e këmpët dhe lëshoj Saadin në ujë, që e mori ujë. Gruas në anën tjetër i da të fikët, padishahu me shumë mendime e soli në vete dhe kështu mbetën të vetmua. "Çka të bëjmë?" e pyeti padishahu grua. "Oh, kështu qenë ka fati ju, ja ktheu. Çfarë kemi të shkruar në ballë çate do të bëhet." Kështu bure grua pas shumë fatkeqësi që rrezikësh arritën në një fshat, në buzë të një gërmadhe dhe ndërtuan një kasolle. Njëherë para shtëpisës së tyre kaloi një kalorët, kur e pa gruan e padishahut, u mahnit për bukurisë së saj. "Kur s'kam pa një bukuroshe të këtij," thoshte, "do t'ja rëmbej." Mendoj dhe ju afrua padishahut dhe i tha: "Ej, bac, Allahu pas më shirë për babën gruen që e kam paralindjes, kurse pram vetes nuk kam asken që t'i vijë në ndihmë. A mundet të shkoj e gruja jute që ti ndodhet pran saj, se unë këte nuk mundem asgja të bëj, aty do të çpërblej." Padishahu, duke mos menduar diçka të keqe, u bind: "Ha, moj grua, nuk do t'ishte keqë, shko, ndihmoj gruas." "Mirë," i tha gruaja. Por gruaja shpeti kuptoj se udhëtari e kishte mashtruar, filloj ta lusë, që ta lirojë, po jo, mër jo, a i zemrën e kishte gurë. Kështu padishahu prit edhe gruaja nuk u kthye dhe pri piklimit ma u hutua krejt, filloj ta kërkoje në përkatun, andej këndej dhe gati-gati sa nuk doli prej vendjes. A i ishte, si thua, në një gjendje ku as ujku i stepave nuk mund të bje. E mori rrugën, duke mos ditur as vetë ku po shkon, çka po vën,
dhe kështu arriti deri para portave të një qyteti. Ishin mbledhur grumbull njerëz, e pyet njërin: "Ç'është puna, pse jeni grumbulluar kështu?" "O, na ka vdek padishau," përgjeqaj njeriu. "E tani jemi mbledhur të gjithë këtu se e kemi zakon të lëshojmë skifterin. Në kokën e kujt do të bie skifteri, atë do të shpallim, si padisha." Ish padisha u tërhoq më një. Në atë moment e lëshojnë skifterin. A i ungrit lartë dhe, o, pikryen ardha cakut. Njerëzit u afruan, kuptuan se kjo ishte njeri fatkeq, e morën përsëri edhe lëshojnë edhe një herë. Përsëri skifterin mbi kokën e ti. Herën e tretë e morën, edhe pse ky nuk donte, edhe e shpallën si padisha. E pa në atë momentin kur ai, se për kur orëzimin e shahut duheshte të lexojë hutbja, ky e dinte atë. Përmendesh, kaloi një kohë pa pritë pa kujtuar, një mbrëmje, padishaut ju kujtuan gruaja dhe djemt. Po mendonte sikur të kishte qenë gjallë Saadi, do të ishte 17 vjeçar. Saidi do të ishte 16 vjeç. O, edhe ai thirri vezirin. E din çka o vezirin. Ai bëni që këto dy gjëra. Së pari urdhëror roje e dyerve të jashtme që të dërgojë në pallatin e shahut çdo njeri që të huaj që hyn në qytet, i cili pa tjetër e ka të kaloj një natë në pjesën e jashtë me të palatit. Dhe herën e dytë, është i bledhë gjithë gjelmosha 16 dhe 17 vjeçar, dhe urdhëroj qdo mbrëmje të mbajnë roje deri në mëngjes, para pjesës e jashtë me të palatit. Njëri let jetë 17 vjeç, tjetëri 16 vjeç. Veziri u përkull, theu në shenjë nderimi, dhe u përgjeq se dhe t'i qojë në bend të gjitha urdhërat e shahut. Ashtu kaluan shumë ditë. Si pas urdhërit të madhërisë së tij, këtë natë do të kaloni si mysafir në pjesën e jashtme të pallatit të shahut, si cili të huaj këto gjahë, këto fjali i thonin. Çdo natë dy djelmosha 16 e 17 vjeçar bëshin roje. Çdo natë shkon të padishau i viziton të mysafirët e ardhur dhe i shikon të roje. Një natë padishau nuk ju dha të dalë. Thirje të papritura për ndihmën mes të natës ja kishin djerë qumi. Padisha u thret qerbetorin dhe e pyet çfarë është puna. A i përgjigjet se zëra vinin për pjesës e jashtme të pallatit. Shpejt shife çfarë ka. A i u kthye duke i tharë: "Madhëri, sot në pjesën e jashtme të pallatit kishin zënë mend një burrë dhe një grua. Në mes të natës mashkullin e ka zënë gjumi dhe është zgjuar prej disa zërave. Dhe çka të shef, të dy roje kishin qenë në krahët e gruas së tij." Padishau i dhërohet dhe thot: "E shko shkurtova kryet atyre rojeve." Po kur shërbetori arriti të zbatoj urdhërin, gruaja filloi të lute dhe filloi të bërtet: "Për para mua mundeni të më vritni, e jo, këto janë djemët e mi, a e dini ju ajo?" Shërbetori me vrapu këthyje dhe i tregoj të gjitha padishau. A i urdhëroj krejt të vinë aty, buri, gruaja dhe dy rojtarët. Edhe i pari një si burë. Thot neve na thirën në palatë si pas urdhërit të padishaut. Na pranuan si musafir. Natë, kur u zgjova, pashë se në kratë e gruasime po rinin rojtarët. Bërtita, kur erdhi shërbetori që ti mbysë si pas urdhërit të padishaut, gruaja për të shpëtuar tha me qëllimata janë Saadi dhe Saidi, djemët e mi. Kur padishau ndigjoj emrat Saad e Said, ju drith trupi edhe ju këthuje gruas. "O, moj grua," thë, "qka po flitë këj burit?" "O, padisha," ja ktheu gruaj, "a i nuk është burim. Unë kam qenë gruaj e padishau të këti e të këti vendi. Njëherë pa të artë një dervish dhe e mashtroj burin tim. Ja rëmbeu fronin. Ishim të detyruar që natën të alëm qytetin edhe të ikim. Rrugës duheshte të kalojmë një lumë, edhe duheshte fëmijët të mbajmë matan, mirë po, derisa njërin e mbante buri im, luanin anën tjetër e grabiti tjetëri, ra ky që ishte të buri im ra në ujë, dhe kështu, mbetëm pa fëmijët, pastaj kaloj që ky njeri, me kalë para kolibe so, edhe pastaj rejti
edhe mua, edhe burin ti, se gjoja gruaja e ti ishte duke lindur. Më mori me dhun, dhe tani më mban po ashtu me dhun. Dje duke kaluar para këti qyteti, edhe si pas urdhërit të padishaut, ne vendetëm këtu një natë, dhe me që natën nuk më zinte gjumi, më kujtoa buri, jeta ime e dikushme, dola në dritare të ri, pak ajer të pasit të ma. Kur aty shikoj të dy rojtarët filluan të bisedojnë, dhe padashur, duke i përgjua, i dëgjova rëfimet e njëri tjetrit. Njëri tha, shok, në qoftë se nuk je i përgjumshëm, e atë bisedojmë, do të tregoj krejt jetën time, por edhe ti të më tregosh jetën tënde. Tjetri u bindë, djalosh i më i madh filloi pari. Emrin e kam Saat, se po më shef tash jam rojtar, por baba im ka qenë padisha, ka pas pasuri të madhe, dhe i ka pas ngjarë shumë që kiti padisha u tonë. Njëherë, ka pas ardhur një dervish, dhe e mashtroj, ja rëmbeu fronin, baba, nana, unë, vllau im, që e kishte emrin Said, hy ikëm pri qytetit. Në rrugë na pengoi ikje një lum, babaj, më njëherë. Po kuptoj se nuk kemi në gjendje të kalojmë. Më mori në duart, që të më mbajnë anën tjetër, por në atë moment prej pyllit doli një luan dhe më rëmbeu vllau. Babës ju dridhën durët, më lëshoj në ujë. Tri farsak posh ujit, më kapi polaku dhe më bëri djalë për shpirt. Kam njëtuar te aji deri sa doli urdhëri i padishaut që djel moshat 16-17 vjeçar duhet të bëjnë roje me ratë në palat. Atëherë baba imi dytë më soli këtu. Kur dëgjoj djalosh i tjetër këtë fjalë, klithi i prekzimit. Oj, po ti qenë ke vllau i, pikërish unë jam aji Said, të cilin e patë rëmbëjër luani. Anën tjetër të pyllit, më pa një gjuetar në gojtë të luanit, e goditi me shigjet luanin, më shpëtoj dhe kështu më bëri djalë për shpirë, dhe tani të takova ty. O, patisha, kërë dëgjova bisedimin e këtyre dy djelë moshave, ti nuk e din se çka më kaploj, prapova për jashta si e marë dhe u thira, o, ju jeni djemë të mi, mande i mora brende, i mora në kra dhe u tregova fatjecit e mija. Pa pushu e kam përsërit, o Saadi im, o Saidi im. Atëherë, u zgjua ky njeri dhe filloj të klith. Në atë moment, erdi shërbetori juaj dhe si pas urdhërit të padishaut, dishtë të ashkurtoj e krye. Oj, grue, oh, grue, po ti e bashotja ime dhe nana e fëmive të mi. Mira herë, qoftë të bekuar ora që ju gjeta përsërit. Nuk mundeni të merrni me mend se sa të lumtur ishin padishau, gruaja dhe djemët e tij. Kurse ai burr, kur pa gëzimin e tyre, filloi të dridhet si thupra në ujë. Mandej padishau dha urdhër të rasin në atë grop që të mos lakmoj ma gjën e huaj. Kur banorët e qytetit morën vesh për të gjitha këto, 7 ditë e 7 net kanë shpras fyshes gjatë dhe i kanë bajt të stolisur qytetin. Padishahu më së pari dërgoj njerës që ta kërkoj gjuetarin dhe polakun në shenjë mirë njohjeje për të mirat që u kishin bërë djembe të ti, njërin e emroj për vezir të djatë, kurse tjetrin për vezir të majtë. Pralla në shkallë, shëndeti në balë.